Deri më datë 25 janar, Ministria Financave do të bëj verifikimin e të gjitha ankesave që kanë bërë qytetarët lidhur me lotarinë e kuponit atimor të zhvilluar më 15 janar. Burime zyrtare nga ky dikaster bëjnë të ditur se ankesa ka pasur përndarjen e çmimeve në kategoritë 3 dhe 4, që u korespondojnë çmimeve të vogla. Një komision i posaçëm po bën verifikimin e 500 zarfave të fituesve me çmime të vogla, pasi për 11 fituesit e çmimeve të mëdha nuk ka pasur kontestime dhe Ministria e Financave ka certifikuar rezultatet. Sipas ministris, pasaktësit kanë ndodhur nga hedhja gabim në sistemet të dhënave nga punonjësit e postës shqiptare. Zyrtarët e këtij dikasteri sqarojnë se nëse gjatë verifikimeve një fitues rezulton se ka pasaktësi, çmimi do të anulohet për këtë person dhe do t'i kaloj korespondueësit sipas listës renditur, i cili gjithashtu do të shpallet fitues vetëm pas kryerjes së verifikimit. Ministria e Financave shpjegon se 11 fituesit e çmimeve të mëdha janë certifikuar një ditë përpara zhvillimit të shorteut të çmimeve të vogla, pasi u kontrolluan 600 zarfa për të përzgjedhur shumat më të mëdha. Sipas tyre, kjo është edhe arsyeja që një pjesë e lotarisë u bë me regjistrim dhe jo live, ndërsa hedhja e shorteut u bë në kohë reale. Ministria e Financave deklaron se lotaria kuponit tatimor do të zhvillohet sërish, pasi qeveria të kenë nxjerrë dhe vendimin përkatës.